Shërbesa e klerikëve tan. Emision me At Grigor Pelushin. Aleluia. Himnoni Zotin se Zoti është i mirë. Psalmini emrit të Tij se është i mirë. Aleluia. Miqtë Radios Ngjallja, ju përshëndesim nga qyteti i bukur i Përmetit. Në fakt, të gjithë në Shqipëri, në vendin tonë e njohin qytetin e Përmetit për shkak të bukurisë së tij, për shkak të mikpritjes së tij, por sot jemi në kishën Pyrjes Ylinces Marinë në Tempull. Jemi këtu në ajatin e kishës, siç e dini që në vitin 2013 klerikët bashkë me gjithçka që posedonte kisha u nxorën jashtë, por duke qenë se kjo është një kishë dhe ka shërbyer si kishë ky ambient ku ne jemi për prej shekujsh, ende klerikët e kishës sonë ortodokse me në krye At Vasilin shërbejnë këtu në kishë, pra jemi në ajat, jemi shumë pranë rrugës kryesore këtu në qytet, do të kemi dhe zhurma të ndryshme, por vendosëm që ta zhvillojmë këtu me At Vasilin këtë bisedë të sotme tek emisioni Yn Shërbesa e Klerikëve Tan. At Vasili, ju falenderojmë për mikpritjen, në fakt njihet ky qytet për mikpritjen. Që kënaqësi për gjithë neve këtu që të dëgjohet dhe zërit tonë, ashtu siç dëgjohet gjithmonë. Jam nga klerikët e parë që jam veshur. Ideja që kam mbështetur kishën dhe për të qenë klerik i kësaj kishe i qytetit, të shërbej ku ka nevojë kisha ortodokse, me fillimet e vitet të demokracisë në Shqipëri, u hapën kishat kudo dhe këtu në qytetin tonë u ngrit një këshill për të ndihmuar për të hapur kisha në çdo vend, çdo fshat. Dhe unë i përkas nga fshati Kutal, shumë afër qytetit Përmetit, në Kutal Bodar ka pasur një kishë të përbashkët. Vitet para 6 vjetës shërbente për dy fshatrat. I mbani mend patër ato vitet. I mbani mend ato vitet e errta që u prishën kishat, ku morën nxënësit e shkollave atje dhe i prishën kishat. Po, mbaj mend dhe sot mrekullit që ka bërë kryepeshkopi tonë. Do ndalemi në këtë At Vasili. Në fakt, në këtë rreth, në mitropolinë, sepse jemi në mitropolinë e Gjirokastrës, sepse Përmetin e përfshin mitropolia e Gjirokastrës, por dim patër që janë ndërtuar në gjitha to kisha në gjitho vite. Këtu janë ndërtuar shumë kisha me bekimin e kryepeshkopit Anastas, po këshu dhe të mitropolitit Irsi Dimitrit, në bashkëpunim me zyrën teknike që është Orfea Beci, janë ndërtuar 15 kisha të reja, nga themelet. Këtu përmëndim kishën e Shën Kozmaj Qarqovë, në manastirin e Shën Kolli në Gryk të Këlqyrës, kishën e Ungjëllëzimit në Këlqyrë, Shën Kollin në Riba, në kishën Shën e Djela Argovë, Shën Dimitri në Bual, kishën e Kryenjve në Kutal, Shën e Prëmte në Qilarisht, po këshu dhe Shën Triadhe në Qilarisht, Shën Jani në Iljarë, Shën Kolli në Draqovë, kishën e Papandisë në Gjinkar, kishën e Johan Pakëzorit në Lëshicë, kishën e Shën e Prëmtes në Vla, kishën e Shën Sotirit në Bjovishtë, po këshu dhe kishën e Shën e Prëmtes Bjovisht. Në gjithë të kisha, këtu në qytetin tonë dhe në Këlqyrë, janë ndërtuar dhe dy qendra shpirtërore që funksionojnë dhe në Përmet dhe në Këlqyrë. Këtu çdo dy javë bëhet mësim katekizmi me gratë ortodokse, po kështu dhe në Këlqyrë është në funksion, ka bëjnë mësime katekizmi dhe këtu kemi një grup katekizmi dhe kemi shumë vite që vazhdojmë këto dhe mblidhen në kishë, në këtë emision. Vjen Emiliano nga Gjirokastra, është teolog në Mitropoli
E përmendëm, e intervistuam, patëm mundësin të intervistonim dhe atë Emilianon tek manastiri i Shën Nikolës në Kelcyr. Të pyesim po për kishat cilat kanë qenë ekzistuese dhe cilat i shpëtuan, po themi, shkatërimit ateist. Kishat ekzistuese, çfarë është bërë në lidhje me këto? Këtu unë desha të thosh një, ndoshta dhe më parë intervistë ose tani prapë, në qytetin e Përmetit, në 90-njëshin që u lirua liria fetare, kisha e Shën e Prëntes, që është e gjithë e zografisur, u kthye në magazi. Po kështu dhe kisha e Shën Kollit u kthye në zdruktari. Atë nuk u dëmtuan, nuk u shkatruan? U shkatruan kështu, po nuk kishin funksion, që në magazi, që në zdruktari. Me ardhjen e kryepeshkopit në Shqipëri, në krye të kishës tonë, filluam, i ndërtuam, i pastruam, i rregulluam dhe funksionojnë ka shërbesat dhe gjitha bën këtu. Patrinet, u vëmë në djeni në fakt edhe për investimet që u bën dhe për restaurimi që u bën në kishën e Kosinës, por gjithashtu edhe në manastirin e Leusës të Shënëmërisë. Këtu nuk duhet përmendim vetë këto dy kisha, po në çdo fshat dora e kryepeshkopit ndjet dhe është e gjallë këtu në qytetin tonë dhe fshatrat. Pse do thoni ju? Për arsye se janë resalluar në çdo fshat kishat. Mund të përmendim disa, flasim për manastirin e Fjetjes të Ylinces në Kosinë. Është resalluar. Është manastir në fakt? Është manastir. Manastir ka qenë. Kemi kishën e profetit Elisë në Buel. Edhe kjo e restauruar. E restauruar. Kemi kishën e Shën Kollit Bodar. E restauruar. Kemi kishën e Leusës. Ajo është përsëri e restauruar nga kryepeshkopi Anastas bashkë me mitropolitin ton Dimitër dhe zyrën teknike. Kemi kishën e Lëshicë përsëri të restauruar. Këtu do përmendim edhe kishën e Shën Spiridonit që është ndërtuar e re. Përmendëm vetë atë të Joan Pakzorit. Kemi në Kilarisht përsëri. Kemi në Bënjë. Në Bënjë që magazi fillimet e viteve me investimet e kryepeshkopit Anastas futëm në funksion dhe atë kishë festohet me 21 janar dhe frekuentohet nga shumë njerëz për gjithë zonën atje dhe më gjerën vinë dhe nga rrethet. Kemi kishën në Strëmbec. Kemi kishën në Kaluth. Kaludhi ka dy lagje, në lagjen e vjetër. Kemi në Draçov, kemi në Pëllumbar, kemi në Kaluth, kemi në Vllapsoter, kemi dy kisha atje, Shën Kolli dhe Shërmëria, kemi në Bjovizhd, kemi katër kisha atje të restauruara atje me bekimin e kryepeshkopit dhe të mitropolitit Dimitër ka ndihmuar episkop Nathanaili atje, ku ka shërbyer për shumë kohë këtu. Kemi shumë të tjera që ne s'po i përmendim dot. Po për sa u përket patë mirëmbajtjeve, funksionimit të tyre, sepse shikojmë që rreth i Përmetit mbart, po themi, një pasuri të madhe dhe një shumicë të madhe tempu ish ortodoks, manastire, kisha, si mbikëqyrni këto patë? Duke qenë se ju jeni epitrop arkihieratik, mund na thoni pak si organizoni gjithë këtë shërbes këtu në qytetin e Përmetit? Neve në bazë të statutit të kishës ortodokse dhe në basë udhëzimet që kemi të marra nga mitropoliti, funksionojnë, në çdo fshat kemi këshilla kishtarë. Atje kemi nga tre veta në çdo këshill kishtarë. Në fshatrat, kryetar i këshillit kishtarë është prifti. Me fjalë, jam unë dhe vëllezrit e tjerë që shërbejnë në fshatan në qytet. Pitropi atje, mban qelsin, e kishës dhe kujdeset kush vete që e do për të kremtet të tëra për të djelave e apin kishën që ndrojnë atje derisa mbaron periudha e meshës orari dhe pastaj mbyllet ose dhe apet sa herë që kërkojnë besimtarët të ashtu pavarësisht se nuk bet liturgji në tëra fshatra se mungesat janë të shumta nga klerikë ata kujdesen jo thjesht për mirëmbajtjen, për pastrimin, po në çdo lloj problemi,
në ato probleme që ata nuk kanë, kanë lidhje të ngushta me priftërinjtë dhe marrin udhëzimet dhe drejtimet që ashtu. Ka në kishë shiten qërinjtë dhe kujdestar të asaj pune janë pitropët atje. Po këshu, ka funksionon dhe një arkë të ndimave të qërinjve atje, adjo është si bas regulave e mbyllur, të gjitha ben me arveshje me priftin e Norisë dhe me mitropolin e Gjirokastës gjithmonë. Pa dhe përsej përket jetës adhuruese të këtyre enorive, të këtyre kishave, si ndajeni, si imbuloni këto kisha? Unë do thosh një që gjdo fshat në gjallë enori, të pakta ne uvem nga njerë në muaj. Me pakta, unë në enorin time uvet edhe nga dyerë. Me fshatë, atyre fshatrave që edhe kanë dhe njerës më shumë, kanë dhe më shumë, dhe bëjmë liturgji, unë jam në kishën e fjetjes të yrjes në temp të ylincës në qëndër të përmetit, dhe shkoj ditët e javës në atë, po zakonisht të shtunave vete, gjdo të shtunë vete bëj liturgji kudo. Po këshu dhe vëlezit e mi në enorit e tyra. Sa klerik janë patre këtu në rrethën e përmetit? Këtu jemi 5 klerik dhe i kemi të ndara enoritë. Në përmet funksionon me 2 kisha që qëndrojnë të apura gjdo të djelë liturgji. Kurse në kishën është që shërbej unë betë më njëzore, mbrëmësore, gjdo ditë. Liturgia për gjdo të kremte, jo të gjitha të kremteve, për arsye se vem dhe fshatrave. Kur nuk vem fshatrave, kryejmë këtu. Patër, ju na përmendët që këtu në qytetin e Përmetit kemi edhe kopësh për fëmijët. Po, kopshi i fëmijës ka filluar që në 2002-shin. Ka filluar në 2002-shin në këtë ndërtesë që jemi sot këtu, që bëjmë këtë intervistë, kur është në qendër dhe ku kem pasur fëmijë, aq shumë fëmijë, kem pasur 60 fëmijë. Pastaj mbas asaj që ndodhi këtu, u transferuan në Shënkolli, sot është në ambientet e qendrës shpirtërore të kishë, pranë kishës Shënë e Premtes atje, ku ka një ambient, ka fëmijë të kopshi dhe jemi të kënaqur me këtë. Ata fëmijë të kopshit janë të pagëzuar, kanë ndjekur, disa kanë ndjekur dhe shkollën në Durrës, e shpresojmë që ky ritëm të vazhdoj gjithmonë me mitropolinë e Gjirokastës. Në fakt, patri, duhet të them se qyteti Përmetit është një qyteti vizituar shumë edhe nga turistët, vinë jo vetëm vëndas, por edhe ata të huaj. Çfarë tregje ofron kulti ortodoks? Janë të vizitueshme, janë të aksesueshme kishat, manastiret, kanë mundësi që të vizitohen nga turistët gjatë gjithë kohës? Sepse është përmendur patri që në Shqipëri po i mëshohet shumë edhe turizmit fetar për ish të vërtetës. Këtë do desha të thosh një diçka që për mendimin im gjithmonë që ka kisha të vizitueshme nga turistët e huaj, po është shërmëria në Kosinë, manastiri, është kisha në Bënjë, po Lehusë, e të tjera, po do desha të thosh një që këto më mirë do që nga shteti që ti kishte në kisha këto turiste dhe këto të ktheshin. Jo, ti drejtoj shteti. Në shpinë tonë, na drejton tjetëri. Këto e në mbikëqyrin e institutit e monumenteve? Nuk janë në ashtu, po i kanë të quajtura këto. Po ne i kemi atë shumë. Me të drejtë të t'i rikthejnë komunitet ortodoks, pronet i. Kjo do qëmë me mirë. Atë Vasili, në fakt, në lidhje me, duke qenë se në Përmet jeton në harmonit të plot, në bashkëtesë, në vllazërim të plot, komitetet, këtu kemi komitetin ortodoks, kemi dhe komitetin Bektashi. Si janë marrëdhëniet tuaja, patër, me përfaqësues të komitetit Bektashi, por jo vetëm, edhe me në tërësi me shoqërinë këtu? Këtu marrëdhëniet janë të mira me komitetet e tjera, nuk ka probleme të ndonjë natyre jo dashamirëse, shkojmë mirë, ne këtu kemi shumë të feve të tjera që vinë në kishë, marrin pjesë shpesa, janë pagëzuar shumë, kështu që nuk ka pasur nga këto gjëra të kësaj natyre. Një qytet i paqshëm, një qytet që jeton me kulturë, me kulturë dhe në harmoni të plotë me njëri tjetrin. Patër, ju keni qenë, siç e përmendët apo siç e thamë në fillim të intervistës, një ndër klerikët e parë të kishës ortodokse.
Në fakt, gjithë këtë vijmësi historike, po themi, na ka pasur sfida gjatë tyre viteve, nga duke filluar nga fillimi, sepse ju dini, kujtoni që vitet e parë nuk ishin kaq të lehta, ndoshta e për ne që jemi brezeri apo për të rinë tan, nuk din shumë në fakt në lidhje me këtë ngjarje, me këtë histori. Unë do desha të thosh një të përmendje disa gjëra me fjalë, po unë fillova shkollën si klerik, brezi i dytë, në tetor të 92-shit. Atje mësimet ne i merrnim nga profesor që kishin ngelur, po kështu edhe nga misionarë që kishin ardhur. Dhe kushtet nuk qenë dhe aq të mira, me kishim sakrificë, kishim mundim, gjithmonë kryepeshkopin Anasas na vinte çdo javë, na vizitonte, për mos thënë dhe dy herë në javë na vizitonte atje, se kemi ne kampi punëtorëve në Durrës. Atje vinte, tregonte dashurinë aq të madhe që ne se sa rrim ta dhurojmë aq dashuri sa që ta shprejmë këtë. Kishte edhe sfidat të tjera, mbaj mend ditët më të këqia, kur deshën të bënin një kushtetut të tërë kundra kryepeshkopit Anastas në vitin 1994. Këtu kryepeshkopi qëndroi shumë i qetë, na tha neve do bet si që ka dëshirë Perëndia. Dhe mbaj mend që thoshte ato fjalë, nuk do të na braktis Perëndia. Edhe është një shprehje famshme e tij që ka mbetur lapidar sa më. Dhe kjo ndodhi vërtet që kushtetuta urëzua, kisha vazhdoi të funksiononte ashtu siç funksionon, dhe thot dhe një shprehje kryepeshkopi, me gurët që neve na bien, neve ndërtojnë themelet dhe bëjmë më të fortë. E tani pater e ka modifikuar pak, thot, me gurë që na hedhin, thot, do ndërtojmë ura, bashkëpunimi. Ura, bashkëpunimi. Unë u vesha klerikë në... Në qarë viti, pater, se është një interes? U vesha në 24 qershor të 94-ës. U vesha në Tiranë nga kryepiskopi Anastas, po këshu mbarova shkollën atje të akademin 3 vjeçare, dhe në 3 mars të 96-ës u bëra prift në kishën e ungjëllëzimit në Tiranë. Edhe kur bisedoj me klerikët e parë të kishës sonë, në fakt pyes veten, them, si ka mundësi në një kohë kur të gjithë po përpiqeshin të largoheshin nga vendi, ne dolëm nga një skamje e madhe, nga një varfëri e madhe, juve patër ju ishit të martuar në atë kohë me fëmijë, si vendosët, domethënë, që të shkonin në një vend të ndiqni të rrugët pa ditur dhe pa patur e shumë mundësi dhe pa menduar se ç'do ndodhte, duke qenë se dhe terreni në atë kohë nuk ishte dash miqësor të thuash. Ne na kishin kultivuar prindit këtë në atje, po përsëri me frikë, me këshu, po në shtëpi plitësh ose betojshin për shënkollin e bodarit, thoshtin, për këshu me fjallë, edhe kishim diçka, se unë i përkas moshës 62 vjetë, dhe mbajmë në diçka, dhe si që filluan këshili që kënë ngritur këtu në qytet, po apni kishat, edhe më thanë mua më gjetë rastësi, do pastrojmë kishën e shënkollit bodari ta pastrojmë dhe ta apim atë. Dakord, bëj dhe sa njës lajmëroj që të bëjmë një ceremoni kështu me të folu, se atje s'kish prishtë të tërit. Edhe unë lajmërova, erën gjithsej 5 veta. Në kryt 5 vetave atje, folëm diçka atje bizetuam, pastruam kishën, u desh dhe ditë tjera që pastruam se që me kashtë, me barë futur atje. Filluam pasaja, avasha, erdi koha që dojshim për në shkollë. Edhe vajta, më than, a do vesh, vajta, po do vesh atë thosh një që në 5 veta, atje të 5-et neve në taktua nga një përgjësi, nga emër, mua më zjodhën kryetar të këshilit kishtar, një tjetër sekretar, një pitrop, diçka u bëm 5 dhe të 5-et ne vinim çdo të djelë, pa, ashtu me fjallë në qoj vetë Perëndia atje, që vinim, disnim kishën, hapnim kishën, prisnim që vinin njerëzit, kështu vazhdoi jeta tonë. Atë Vasili, në fakt shikojmë që gjithë kjo vepër e madhe e kryepiskopit ju më përmendët vetëm në rrethin e përmetit, më përmendët mbi 15 kisha të cilat janë ndërtuar që nga themelet. Gjithashtu më përmendët se si kryepiskopi Anastas ka restauruar tërësisht gjithë kishat që ishin ekzistuese, kishat të cilat i shpëtuan shkatërrimit. Në fakt, po të mendosh, pater, është një shumë e madhe, është një investim i jashtëzakonshëm i kishës. Edhe ju falenderojmë që i përmendët që na i sollët gjithë ato gjëra, janë sigurisht kaq lekë kryepiskopi bekuar.
shkuar, ka lypur në përbot, në përmiqtë vetë që të siguroj gjithë fonde. Dhe mendoj patë që shumë e rëndësishme të njohin, gjithë populli shpresëtar ortodoks të njohin gjithë këtë vepër të madhe që kryepiskopi ka bërë në gjithë këto vite. Duke parë gjithë të rrjedh të historisë patër, gjithë këto vite që keni ndjekur nga 92 deri në sot, po shkon rreth 3 dekada. Patër, ne kishim menduar në një që kisha ajo do arrinte to. Të mendoje që vështirë që ta mendoj atë kohë, po unë dua të them që Perëndia bërë një mrekulli që solli kryepiskopin ton Anastas. Unë kam pasur mundësi që të kem shoqëruar kryepiskopin jashtë në Rusi dhe në Rumani, dhe duke ngrënë bukën me Patrikun e Rumanisë, i thot kryepiskopit që ndjeva një kënaqësi shumë të madhe, i thot ju jini apostulli shekullit, do ngeleni apostulli shekullit. Është një lavë që del nga një gojë e Patriku, po është një krenari e madhe për muaj që jam biri tia shpirtëror, dhe lusë gjithmonë që Perëndia t'i falë shëndet dhe jetë gjatë kryepiskopit. Kryepiskopi ka ditur dhe ka vendosur klerikët dhe mitropolitë shumë të mirë, flasë për mitropolin e Gjirokastës, ka një mitropolit të shkëlqyër, të palodhur punëtor Irsi Dimitri, po kështu Irsi Dimitri ka një zyrë teknike që interesohet shumë për ndërtimet e kishave, Orfea Beci, vlen për të përmendur, dhe gjithë të tjerët me radhë. Atë Vasili, ju falenderojmë shumë, në fakt ishte një kënaqësi që të ishim sot në qytetin e Përmet. Shërbëtor Zotin, aliluja, himnoni emrin e Zotit, himnojeni Zotin o shërbëtor, aliluja. Dëgjuat Shërbesa e klerikëve tan, emision me Atë Grigor Pelushin. Shtëpisë Perëndisë ton, aliluja. Himnoni Zotin se Zoti është i mirë, psalini emrit të tij se është i mirë, aliluja.